E tani është momenti për ta realizuar bisedën e parë në studio, ku sot kam kënaqësin që t'i pres dy të ftuarit të mi, sepse është Muslim Mehmeti, i cili është pilot, e ndon pasionin e pilotit prej shumë vitesh më parë, madje ai ka edhe një pilot, një aeroplan realisht të tij privat. Por krahas kësaj, sot kam kënaqësin gjithashtu të mirë pres Gjemail Ilozi, i cili është ish kryetar i klubit aeronautik në Ferizaj Kastrioti. Përshëndetje, mirë se vini në moment. Përshëndetje. Sa bukur tash të flasim për një botë që i takon qillit. Për një pjesë të cilën ju e shijoni padyshim shumë, por të flasim sot në këtë pas dite. Unë e qohë Muslim Mehmeti, vinë nga komune e Ferizajt, një fshat Pojat, jetoj edhe punoj në Gjermani. Në Gjermani? Po. Si përfundoj aeroplani juaj privat në pistën e Pojatës? Po, dëshira ka qenë e ka hershme për të bërë pilot ose për të pilotuar një ditë vetë, po kushtet rrethonat kanë qenë qësoj që nuk kemi mujtë me ardha të ku e kemi pasë qëllimin. Ma dje, emigrum në shtetet e jashme në Gjermani, ku edhe ta shqitojmë atje, do procedura që ashtu si që dim që që ka shteti Gjermani, kështu që na morë pak kohë deri sa erdhëm dhejte, është fjole dhejte licenset e ato gjitha. Tere u bënëm, u përgatitëm për një drejtë mjetët për të realizuar një ëndër të kaheshme, është jola. Do të këthemi, ndërshëta dhe që i ka të procedurat që duhet në gjekur për të pasur, ndërshëta dhe një aeroplan privat, po pëse ju edhe për të asilur në Kosovë si që bët ju. Por më lejoni ti urej gjithashtë të mirëse ardhje zri Ilozit, i cili në avije nga klubi Kastrioti. Fillimisht, më tregë pak për historinë e këti klubi. Mirë mbrëma, edhe ju përshëndes, ju falenderoj njerit për pritjen. Klubi i aeronautikës Kastrioti Ferizajt është formuar në vitin 1947. Qysh në fillim, kemi pas fushat aerore në fshatin Bibaj. Aty kanë filluan ushtrimet e para, parashutist. Deri para lufte, klubi ka pas qëtë remën. O qëtë me tjetër e mas lufte, e kemi ndru emnen, edhe këta një qëtë klubi i aeronautikës Kastrioti nga Ferizaj. Unë i për ndryshe jam edhe parashutist i generatës së viteve 1909, më kanë shtinë atë rangun e veteranëve parashutizmit. Klubi pas lufte u riorganizum, u zetë kryesia re, edhe fillum, mirë kemi punuan, kemi po suksese, deri me vitin 2012, deri sa nuk u lajmëru lëmija e paraglajdizmit, jemi marrë me aeromodelim. Krye këpot me pioner, kemi po në zonës aty, unë e për ndryshe jam instruktor i gjitave. Në klubin tonë jënë aeromodelimi, po mënoj, jënë punu punimit e raketave, raketoplonave, veloreve A1, veloreve A3, i dhe gjitave. Unë jam instruktor edhe licencum, këtu edhe i kam, e kam edhe këto dokumentacionin që kjo është ajo licenca si instruktor, si refer i gjitave. Por ndryshe kjo është libreza, libreza e parashutizmin, këtu jam kësimët. Në këtë e në kumë bropa. Por që jam unë qështë ke libriza me yllin që të regon vite e vite më para. Këtu jënë kësimet e para që i keme bon, ushtrimi parë, ushtrimi dytë, para dite, mas dite, ka në kësim mjerisht, 10 kësime i kam, ardhesh më shumë e bo, po shka që tjera në patën largu neve për fushës aerore. Pra kjo libriz ka edhe nota vlerësimi, ja? Ka edhe nota vlerësimi kjo libriz? Ka vlerësime brenda pra kjo libriz? Po shojmë me që po nga të regojnë, mund të shojmë pak? Ka vlerësime, pot, ka vlerësime kjo librezë, sigurisht. Po, ka, ka pas, tash ma vati, sigurisht, edhe mu është apë bënd vjetën, edhe ketë, është të këtë, të këthemi pak tash pej ardhës zëtëri musit. Po. Dej me vitin 2019, unë kam qenë u dhesë që klubit, masën i s'ka doja fati, mandatet dollën, ole, edhe u zëllë musën me në tim, kështë që momentalisht, kryetori klubit Kastrioti nga Ferizaj Musa,
për shfar arsye i plëson gjitha kushtet e aeronautikës, në lamin e fluturimeve, po se dhe në aeroplanin, sportiv, delta plan, 2 delta e plan, edhe gjitha pajisht tjera të aeronautikës. Dalim pak të këto fluturake, të këto aeroplan, ka që interesant, ne i po i dim vetëm si kur titoj, po si funksionojnë, sa të ndaj janë, sa funksional janë. Po i sa i përket delta planit, delta plani është një mjet fluturus për dy persona, dy thë, do më në pilot edhe një pasager mund të marrësh. Është e hapur, është, çka të themë, fluturon kushtet normale, vetëm do të pas kujdes se koha, varet e kohës. Është pak e ndihshme në erë, jo si aeroplani, për shkak që mund të ngritësh në çdo kohë. Kështu, kurse aeroplani, si aeroplani ai ndihet, është i mbyllur, për shembull, dhe mund me bë edhe rrugë më të gjata me to. E përmendët që ju jetoni në Gjermani, me çka po vjeni prej Gjermanisë, me aeroplan tuaj? Me aeroplan, po zakonisht. Me aeroplan komercial. Me aeroplan komercial, po. Cila është distanca më e gjatë që aeroplani juaj e përkroa? Distanca më në shumë me shkush, ashtë jala, edhe në Gjermani më në shumë me shku me këtë aeroplan. Me aeroplanin tuaj? Po, pa problem, pa problem. Ju bashkuar në do njerë me endja të aprovoni? Jënë do para kushte. Po, sigurisht. Jënë do para kushte se në Kosovë është pak probleme. I kam cekë edhe maherët, është jolla zyrtarisht nuk ka kur gjërë rrëtë kësaj, rrëtë këti drejtimi. Po, atër është problemin në mund. Ta marrësh aeroplanin ose të fluturosh për një vendin, vendin tjetër, thjesht nuk mund është me dalë jashtë kufive të Kosovës, për shkak të regjistrime, nuk kemi regjistrime, nuk kemi sigurime, nuk kemi shumë sene, po. Kështu që për fatë keqë, jemi ku jemi. Ka edhe procedura besoj të hapsirës ajrore, deri ku, deri si... Po, ato egzistojnë, ato janë, ato veç funksionojnë, po është jolla, ne nuk jemi në regullë si aeroklub, është jolla. Aja nuk varët për neve. Vartë për i tjetër kuj. Për krisht. Po për i fjolla sigurimin nuk kemi për aeroplan. A nuk vartë për i meje, po. Kështu që nuk... Për momentin... Kështë janë më shumë? Këto delta planin, aeroplanin tjetër, fluturaket? Fluturaket, me fluturaket shumë maknasi me fluturaket, po. Fluturash me fluturaket është një ndjesi e veçantë, po. Për shumë, se është e hapër... Shkon në altësi jo të madhe, ashtu 200-300 metra, dhe 500 metra më është me shku dhe është shumë knasi më, është adrenalin të është me fluturake, po. Kurse aeroplani e aeroplana, kuptohet, është i mbyllë, është për distancione më të gjata edhe fjallë e ke për adrenalin është me fluturake, po. Fluturake është shumë knasi më. Në tregosë si e sëllët aeroplanin tuaj, privat në po jatë? Aeroplani kemi sjellë për mes rrugës. Për mes rrugës? Për mes rrugës, po. Kemi qëmontu, e kemi blenë, është blenë në Serbia dhe kemi pa qëmontime dhe këtë kravi, dhe për mes rrugës. Ishin procedurat e fështira, ta me në direktu ta... Kanë qenë procedurat e fështira, më të në drejtën, se është, qyshe maherat, thash se është, kësë sport është i pa njohtë në Kosovë dhe aty kemi pas pak pëngesa, se nuk ka në Kosovë, do në replonit vetëm është njemi në Kosovë. Edhe kanë qenë do procedura bëja gjithë fështira, që ashtu thjesht është sport i pa njohtë në Kosovë. Cila ishte pjesa ma e fështirë, për diri sa ishte në proces të importet? Pjesa ma e fështirë, kuptohet, aj, në Dogonë, Dogonë. Aty ku gjithmonë? Aty ku gjithdo kush pa tjetër, aty përfundonë. Mund është me orë 2000 km, po kur tash këto jenë ato procedura që është, sidomos kjo lamia e jonë, e aeronautikës, është pak sa e komplikume. Ndërsa edhe e pa njohur për shumë kërë? E pa njohur, fjolla është e pa njohur. Edhe aeroplani ka nejtë dhe ditë në Dogonë, dheri sa e morën vendim për me liru. 10 ditë pas ka qëndruar ati? 10 ditë ka qëndruar në Dogonë, po. Mendon se ka qenë koha e mjaftueshme për të identifikuar gjithçka se cila pjesë, apo ka mund të përfundoj edhe më shpejt, sikur të kishim më shumë njohuri edhe ne për këtë fushë? Po me siguri, është fjalla, bëhet fjalë për shtetet e rajonit, Tunis, për Maqedonisë, Kroacisë, Serbisë, më s'flasë vendet tjera, funksionon perfekt. Cili... Gjithdo se funksionon perfekt, po. Ju e cekët që distanca mund të bëhet edhe, më falini, prej Kosovës në Gjermani.
Po. Por, cila është distanca më e gjatë, cilin e keni shijuar kështu gjatë fluturimit? Unë me të drejtën kam fluturuar në bërë Kosovë, gjithë Kosovën e kam fluturuar, deri në Peje, pa problem, po për ta marrë avionin të me kalu, është fjalë për Kosovën, një vend tjetër, është e pamundur. E keni ambicie që të dy bashkë, kështu njëri sikur ish kryetar, tjetri tashmë sikur kryetar i klubit, që ta keni edhe një shkollë. Po. Na tregoni pak më shumë për këtë. Unë isha kysh pak të problemet që jënë të në përcjellë momentalisht. Musa, me mjetet e veta financiare, e ka regulue në fshatin e vetë pistën për aterime dhe për ngritje. Kështu, mirësh, duhet me cekë këte që organet kompetente që janë për me në leju, me fluturu, me bo fluturime të sigurta, me bo fluturime trehash, me bo fluturime pa brenga, ne për herë kur ngritët Musa kemi drue, se jemi nën për qilën, ti e tapsira aerore qili, është indalun për i këforit. Fatmirësisht, që une jom antar i shëqatës mishtë e familjës Biden, aty kemi kontakte çdo 2-3 javë me përfaqësuesit të ekforit amerikan. Vitin e kaluar kemi pas leje për me fluturu, edhe kemi fluturu lirëshëm, e kemi festu 247 vjetorin e pavarësisë së Shteteve të Bashkuara të Amerikës, edhe na ka dhënë leje. Pra, për thëmë fatmirësisht që kemi kontakte me ta, edhe për na i lejojnë hapësirën ajrore, dihet kufizime, dhe i ku mujna me fluturu, e po fluturujmë bashkë, mu sa ma shumë, se duhet me fluturu, pa fluturu ato mjetë, shka na vynë. Pra, për thëmë, fatkeqësisht që organet tona kompetente nuk po na përgjigjen në ato kërkesat tona përkatësisht të Musës, se vetëm ky që ka mjetet që i posedon aeroplanin, ka edhe tjera, mirë po ky plotëson komplet kushtet. Mirë po tash, deri kur të shkon kështot, të shofim. Kemi edhe, më të ndajtën, ke Kosovën edhe një dy fluturake, janë që fluturojnë, janë të regullë ata, po desha më lejoni të përshëndes edhe shok të Tunis Pej, Ragip Sokolin, atë Fejzaj, që ka bërë shumë, Shefqet Aziri, Abdyl Abdyli, Afrim Aziri dhe kështu. Disa shok që kanë bërë shumë, është jollan këtë drejtim, vetëm e vetëm për të mbajt për shumë këtë sport për mës të humbër ose për mës të shokët krejsisht, po. Kanë bërë të pa mundër të mundër, po nëse s'ki për kraj për shtetit është pak pak probleme. Keni bërë kërkesa, temi jeni në negociata, ku që ndrënë tashmë procesi? Keni bërë kërkesa, vazhdimisht, unë kam qenë para 3 muje, me ishmi në zyrën që është përgjecë në Prishtinë këtu, ACC-ja. Tashë pritë edhe qëka të leviz, është fjallën atë kuptimin e mirë, jemi të pritë ashtë se qëka. Se ma erë më të ndërinë se kam pasë atë pisën dhe që ka plëtsu kushtet. Se kërkot e ndë parametra që i kërkojnë zyra regulatorit civil në Prishtinë, tash e kam bërë pistën, e ka 300 metra të plota, ma një plëcën kushtet për qëtë sport, po. Flasim pak në momentet kur ka prishtje teknike, qoftë aeroplani, qoftë delta plani, apo një fluturake, kush kujdeset? Unë kujdesna. Mekaniku. Pra gjitha i mirë në bojnë vetë. Po, po, unë kujdesna, se qashtu, ushtarë kam qenë, fati jem kanë qenë mekanikë aeroplano, dhe më në aeroplano ushtarak kam punu, edhe në Gjermani të një kam vazhduar atje një kurs rreth aviomekanikës, kështu që më kanë ndihmu shumë, është fjalla për mirë mbrojtje, nuk kam problem, është fjalla saj përket servise, tleta e kuta dyne, po nëse vjen dhejte një shkatrim maj madhe kuptohet, kemi shtetë fshinje që i krymë të punë, Macedonia, ku të adina. Pa problem. Kur i pysim fëmijët sot, sa do të vegjel, ose të mëdhenjë që janë, në atë mushën e fëmiris po flasim, endë ndërsa pakaluar në adolescencë, kur i pysim si domës gjinin ma shkollore se kur rritër, që ka dëshiron të bësh, shumë të shpesht e kam përgjigjen pilot. E keni pasër edhe jo një përgjigje të tilë, kur ju kam pyetur, e keni pasër ëndër t'jeni pilot një dit? Unë po, kam qenë, thash, dëshia për të bërë pilot ka qenë e ka hershme, që është në moshën e rejë, në monë, si fëmi.
Po, ma herët e ceka që më kanë përcjell ato, dhe më nuk kam mujtë, dhe më regjistru aty ku kam pas dëshirë, fjole, në Akademinë Ushtarakit, në se që ka qenë ish Jugoslavinë, për shemë, ka qenë beg i fështirë, është fjole një shqiptar të regjistruat aty, kështu që të në kontën më ka përcjell e dëshirë. Po, po mirë, apet, me thënë dhejtë në mirë, ja ku më arritë deri dikonë qëllimin, është fjole, me gjitha ato vujtjet, me gjitha ato vështërsit, me orë dhejtë licencimi, ta marrë një licencë për pilot, është fjallë, ose ta bëjshë rëtonit të në flëtërake, të hangarin, gjitha ato mjetët, nuk është edhe bashkëlletë. Si shkojnë hapat? Na trego pak më detajisht për neve që nuk e njohim shumë këtë fush, e aqë më te për këto procedurat, dhe cilat kërkojnë edhe durim, fundja? Po, shumë e vërtet është. Është një sport që kërkon shumë punë, kërkon angazhim, kërkon disiplinë, që të dhe disiplinë maksimale. Nuk është sport të veç ajtë shkile shko, se ku të dinës që të dhe, ose ta neglizhojsh këtë sport, se kuptohet jenajrë edhe du të kesh shumë kujdes para se të fletërosh pjesë vitale, si të aeroplanit dhe fletërokës, du të ta kontrollojsh në basë gjdo fletërimit. Para se të flutërojsh, po edhe më basë se flutërimit gjithmonë, si tojnë, regula strikte, është regullë, është. Ju ka ndodhë ndë një herë ta përjetoni ndë një incident, ose nëse po se e kini shmangur që më zbëhet më e madhe? Jo, më të ndërjetë nuk kam pasu në incident, ashtu, incident në shumë dvolë, ndërështë që nuk e vlenë edhe mi të cekë, po jo, dishka kështu të theksume, nuk kam pasu, nuk kam pasu. Sa antarë numërën klubi tash? Sa antarë? Antarë? Po. Momentalisht nduke diko 28 vjetë jonë për momentin jonë antarë, po aty tash, që aty është e që ata po duhet mundo, aty që kënë për pilota, apo për pilot gledist, për paraglajt, apo pilot për delta plan, apo për pilota motorik. Për motorik zvenë pytje se si jonë kushtet, kërkun si në kurte shka dore. Unë e disa që njoftoj para prakish pak të shka me ma gjatë mandatit tim, 4 vetë kanë dhonë provimi për delta plan që i kanë morë lejet për me fluturu me delta, me paraglajt. Musa e ka lejen licencën ndërkomtore për pilot edhe për delta plan edhe për pilot motor, për avion pilot. Jënë këta 4-5 persona tjerë, kemi pilota Arlaqen edhe në Gjermoni që kanë dohë për i klubit tonë. Po pa tje kanë vazhdu, i kanë morë lijet, po ashtu lijet për aeroplan sportiv. Kështu që, deri sa kemi qenë aktiv qërtut me konën, mirë në konë punë, për punë konën e funit, ndër shkanë federat lujti, se me thonën, plan programet e ty në sëti shka obo edhe ka ra intenziteti i klubeve aeronautike në përgjësi në krejtë Kosovën, si shka obo kjo erëvesere. To lajmru lamia e paraglajdizmit, neve në lanë anësh, modelimin, pilotët, parashutizmin. Kështu që pak po këthejmë në teri të pista këtu, se di sojnit njoftu më ju, Kosova, aeroportet bujqësore më ershme që jënë konën, i ka 13 aeroportet sportive. Aeroportet bujqësore që i mujnë më shfridzu edhe sëtë për fluturim me o me delta plan, o me aeroplan sportiv. Këto janë pilot, për shemë, një ka din, Ferizoje, ko fushën, ku ka qenë më parë, këfori grek, pas të janë shkoretica në Skenderaj, Gjinoa që në Suarek, Dushanov, në Prizren është, Trakaneq në Gjakov, Gjelone e ko, po ashtu Maricej, Mori në Skenderaj, fusha, është ke këto fushë në shtrume me beton, të regullume që shdojtë. Mirë po shka bëndë, pëse së të opin lejetë, por me fluturu këta lirë shumë, pëse tash dikush e din ma mirë se na. Na jemi të vujtën që kë, apo edhe unë edhe shok tjerë që kanë qef me kry aeronautikën, mu registru për pilot, o paraglajdist, o pilot delta planet, o pilot motorik, nuk kemi kushte ku me ushtru. Sot Musa
pa të fillu Musa me qelë në fillim, kur isha unë në udhëtësi atje, e pa të mbo kërkesën në zyrën regulative të aviacionit civil, për hapjen e shkollës aeronautike për ushtrimin e pilotëve motorik fillestar, apo me delta plan. Mirë po, kërkesa kemi bënë disa herë, mirë po përgjegjës ka pasë. Janë disa arsye, janë disa shkaqe këtu në Kosovë, spari marrë ka qenë në fusha ajrore, hapësira ajrore, po mendoj që është nga këforet, do të thonë kontrollohet nga këforet. Edhe kështu ka shku një kohë, ashtu kështu. Basi kemi kontaktuar na me këforin, atje na kanë sugjeruar ata që do të thonë zyra e ACS-s këtu në Prishtinë që është policë kompetente për këtë punë, nuk ka pas asnjëherë nuk na kanë diçka për ju, nuk na kanë njoftuar. Kështu që për fat keq, nuk e di unë pse në Kosovë ky sport nuk është i zhvilluar, është fjala shumë pak. Më shumë paraglajdizmi në Kosovë është i zhvilluar. Duket që dominon edhe është bërë tashmë si një atraksion për gjithë ata të cilët e kanë guximin fundja që ta provojnë. Po është edhe mundet me qenë një si shkaktar, si për shkak është ajo friga. Është shumë normale është. Po them ndoshta edhe ajo mundet me qenë si shkak, për shembull që ka shumë pak në Kosovë pa. Që mirën me këtë sport edhe kështu që nuk e di. Mbetet shohim. Mbetet shohmi, mbetim me shpresë gjithmonë po. Për fund, do ta sillni edhe ndonjë aeroplan tjetër në Kosovë? Po tash po presmi, thash marrë të cega se kam bërë pistën, tash që plëcon kushtet tamë në për këtë sport është 300 metra. Keni bërë kërkesën në zyrën e rregullatorit civil në Prishtinë. Ne kanë dërguar do formular dhe tash shohmi, po presmi, nëse nuk mundin këtu diçka me bëu, është fjala në Kosovë. Atëherë të shkojmë Maqedoni. Është fjala për regjistrime këto. Po, e kuptoj. Ju falenderoj shumë sot që ishit në moment, edhe ndoa gjithë këto eksperienca kaq interesante, kështu që është shumë mirë që sallëm një temë të tillë këtu në moment sot, edhe të informojmë gjithë ata të cilët kanë një kuriozitet të tillë, po që na duhet edhe pak zgjohurinë, ndoshta edhe pak më shumë eksperiencë nga ana juaj. Shpresojmë që një ditë do të mundet të fillojmë bisedën e Kosovës të lirshëm. Ishte krasi. Edhe unë besoj që marë në fond, që thujnë do të shpërthej baloni, edhe do të shofi, do të vinë ditë matë mira për neve. Presim, faleminderit shumë. Faleminderit. Të dashur të shikues, ndoajmë vetëm për...